Me shtë emisionin 05, jemi në sheshin e Ferizajl. Kësa i ra dhe kam një sfid, mjaft e lejt për qytetarët tonë. I kam 5 zarfe dhe në 2 prej tyre ka shpërblime nga Bas Market dhe Mobleria Vladi. Ta shojmë se cilin dojtë të rejqin qytetarët tonë. Jemi pre emisionin 05, televizionin Festina. E kam një sfid, sfid nëse mund të quaj, është shumë e lejt, loj. I kam 5 zarfe, njëri prej tyre tash ka shpërblim. Apo më tregon ti... Apo pranën lojen me tërhek njërin zarpe dhe në rast se qëllon në zarfin ku është kuponi fitues e ke një shpërblim nga Bas Market kupon në vlerë prej 50 euro. Apo tërhek njërin zarpe. Hale ta shumë qka ko prenda ti. Hape zarfin. Mund është këto me hop. Ta këshimi pa në këtë. Se këmë provu ko, po sa të sejpte për provojnë. Ta shumë a ke fa. Ta provu mi që të... Kamera. Mund t'i kesh 50 euro, apo jo. Fatkeqësisht, është fat herën tjetër. Ta kthejmë ka kamera. A mund është për kamera me këtë? Po. Veç këtë e kuponin, falj. Leta shë kamera. Ok. Kështu. Fatkeqësisht, na vjen keq, nuk fitove asgjë. Faleminderit shumë që unali, kek naci. Përshëndetje. Si jeni, jeni mirë. Mirë, faleminderit. Jemi pra emisionin 05, televizioni Festina. Vetëm një moment. I kam 5 zorfe. Në njërin prej tyre, jam 50 euro nga Bas Market. Apo të rhek njërin edhe të shojmë so ke fat? Që le të rhek vojza. Ok, jo. Urna? Merë njërin, bab. Ta shojmë, hape, ta shojmë qa ko brenda ti. Shpresojmë t'jen 50 euro nga Bas Market. Fat herën tjetër. Fat herën tjetër, na vjen kërë. Fandeshëm dhe. Fandeshëm që unalet, kek naci. Indërun si e e mirë. E kom një sfidë ki me të rejk njërë në zarfe dhe ki shpërblime. Fillimisht si jemi, mirë. Mirë, faleminderit. Jemi prej emisionin 05, i kam 5 zarfe këto. Dy prej tyre kanë shpërblim. Vetëm një moment, edhe tregom cilin prej tyre po e zgjedh. Qështë. Okej. Okay. Hape. Ta shohim. Qka ko brenda ti. Me të porën që luve në shpërblim. Okej. Okay. Je fitu si një set tavolina shën nga Mobleria Vladi. Ta këthejmë për kamerën, kuponin. Këtu e shënojmë artikullin që e ke fitu, edhe vlerën e artikullit, po ashtu edhe emnin dhe mbiemrin tëndë. Indërum, falënderit shumë, nga këtë moment mund është me shku me morë shpërblimin në magistralen Ferizaj Prishti.